Sa herë që janë pyetur në 20 vitet e fundit në lidhje me mosdënimin e krimeve të pretenduara, të kryera nga kundërshtarët e tyre politik, socialistët janë justifikuar duke drejtuar gishtin të drejtësia e kontroluar nga Sali Berisha. Nuk merremi dot me juristët e plepave, ka qenë ky justifikimi klasik i Nanos, Majkos dhe më vonë Ramës. Nën këtë diqitur u haruan fajet e përgjegjësisë shtetërore gjatë viteve 90, kur dogjin gazetat, u burgosën, ran dhe u dënuan politikanë dhe gazetar, apo edhe kur qindra milion dollar kursime dhe apartamente u bën tym nga firmat piramidale dhe kur shteti u çmend duke nxjerrë në rrugë ushtrin kundër popullit të vet. I njëjti fat i është rezervuar kohë më pas edhe zullumeve të tjera që kanë pasur për shkak të arbitraritetit dhe arrogancës së shtetit gjatë dekadës së parë të shekullit ku kemi hyrë. Gërdeci 21 prilli, rruga e kombit, marveshje detare me Greqin e të tjera histori të mbarsura eventualisht me korupcion dhe shkelje ligji janë përdorur si municion verbal në luftën politike në opinionin publik, por nuk e pan kur një proces serios hetimi dhe gjykimi. Sërish, juristat e plepave ishin justifikimi i përdorur vend dhe pa vend. Sot, Edi Rama ka ndërmarrë një kryqëzat në e provet kundër Spark. Është kryqëzat në e provet sepse deri më sot nuk ka ndonjë provë se kryeministri dhe qeveria kanë penguar me fakte hetimin apo dërgimin para drejtësisë të zyrtarëve të lartë socialist. E kundërta ka ndodhur. Krejt ndryshe nga sa bënte Berisha pas 21 janarit, kur i kthente mbrapsht fletareset e gardistëve te dera e Këshillit të Ministrave, Rama nuk është investuar që njerëzit e tij të partisë të mos shkojnë në burg dhe as po i mbron sot, teksa sulmon Spakun, po kërkon hetime për të tjerët, jo që hetime të ndalen për të tijet. Duke thënë se ky presion publik i Edi Ramës është sa i kot aq dhe i dëmshëm. Presioni politik mbi drejtësinë kujtohej një praktikë e arshivuar dhe madje thelbi reformës në drejtësi që Edi Rama e konsideron në suksesin më të madh të qeverisjes së tij, është që ta mbaj larg drejtësinë nga dukmat e politikës. Ndërkaq, tek shektonet e rënda dhe seriozitetin me të cilin kryeministri ankohet për mosveprimin e SPAK ndaj Berishës, Metës dhe të tjerëve, nuk mund të mos tundësh kokën dhe të kujtosh se ndodhemi në vitin e 9 të qeverisjes së Edi Ramës. Prej 9 vitesh ai hyn çdo ditë në një godinë dhe punon në një zyrë prej nga janë urdhëruar vrasje njerëzish me duar në xhepa. Zyra e Ramës është po ajo zyrë ku Berisha, siç deklaron publikisht në media, ishte kthyer në snajperin e pest që do të vrisë kreun e opozitës në 21 janar. Në 9 vjet, duke u fshehur pas juristëve të plepave, socialistët jo vetëm amnistuan politikisht kundërshtarët e tyre, por edhe përfshin në koalicion Ilir Metën, të cilin sot e anatemojnë dhe e zgjodhën më pas president republike. Ulën dhe bën pazare me Bashën dhe haruan de facto gjithçka për të cilin kishin luftuar kur ishin në opozitë. Duke çuar në këtë mënyrë drejt parashkrimit shumë vepra penale të asaj kohe, të cilat për shkak të djegjes së afateve sot mund të jenë duke u arshivuar, duke hequr mundësinë procedurale të rihapjes, hetimit dhe gjykimit. Ky është gabimi më i pari i Edi Ramës ndaj SPAK, që daton shumë kohë përpara deklaratave të orëve të fundit. Sot apatia e dukshme e SPAK dhe heshtja e fajshme e Arben Krajës ndaj malit të dosjeve të qeverisjes Berisha Meta është gjithashtu edhe përgjegjësia direkte 9 viteve e heshtje të qeverisjes socialiste. Të cilave viktimat e Gërdecit 21 janarit morën vetëm nga një tuflule, po kur drejtësi. Teksa ankohet për SPAK, Rama duhet të bëjë dhe bilancin shterb të angazhimit të tij si majorancë dhe si qeveri, për të kërkuar, gjetur dhe ofruar prova dhe fakte për akuzat që i dëgjojmë prej 20 vitesh. Nuk e kanë penguar plepa të kryej këtë gjë. E ka penguar natyra e njohur hipokrite e politikës shqiptare, ku çdo gjë falet dhe harohet. Por si një rahje krahësh në derën e spitalit pas një shpërthimi gjigant në periferitë të Tiranës. We'll be right back.